nga një gotë që ka bërë 35 vjeç dhe janë etur aq shumë syt nga lodhja, shikojeni like sa kohë kisha po muajin të kështu syt. Domethënë mund të kish Ikin vitet, po tregoj sa ndihesh. Unë i thashë që këtu jam forever 20, sikur s'kam ikë ndonjëherë nga Milano. Ja, dëgjoj. Të ndjej fare, përveç faktit që sigurisht jam e lodhur, po nuk është nga mosha, është nga bato, nga shtatzania, nga lindja. Jam akoma e goditur, domethënë se kam bledh veten akoma tamam. I kam flokët e lagur, por i lash pak që të thanë, ndërkohë që do shkojmë të ham mëngjes dhe shpresoj të më sheshohem pak to. Do ta fus atë guashën e Ada Herbs në ujë të ftohtë dhe do ta vendos këtu që të më ftohen. Nuk e di, po ju shpjegova dhe dje që nuk kam qenë top form të ustim dhe më vjen shumë inat, por prap mund kishte shkuar më keq, kështu që nuk ankohem, jo. Përveç kësaj më ka dalë dhe një gung këtu, po nuk duket. Do jo shta ndjell duket se është e kuqe. Anyway, i lejm fjalët. Le të shkojmë të ham mëngjes dhe të vlerësojmë se si është ky mëngjesi në këtë hotel. Romi 35 Urime. Do të arritëm ta marrim metro. U duk besoj. Jemi duke dalë në Moskova. U kthyem prapë para shumë tek e njëjta zonë. Të shkojmë në Chinatown. Duket se kjo është kafe, ushqim, gjumë. Ku erdhëm në rrugën Moskova dhe këtu në këtë rrugë kam jetuar unë. Faktikisht është Korso Garibaldi, jo rruga Moskova, ndalesa metros është Moskova. Ja, unë kam jetuar te ajo rruga aty. Është një kish dhe përballa se kishës ka qenë kolegji ku qëndroja. Aty është edhe Gucci Wall, që është dhe një nga muret memorales më të famshëm këtu në Milano. Tani do i drejtohemi Palos Arpit. Në kohën kur kam shkuar unë te ky kolegji, menaxhohej nga Murgesha dhe ishte vetëm për vajza. Unë shkova këtu 2 muajt e parë sa të fitoja vendin tek konvikti kolegji i universitetit dhe kisha gjetur këtë sistemimin këtu. E kishim kështu me orare, pas një orari nuk mund të dilnim, nuk mund të futeshim, pra nëse donim o rrinim gjithë natën jashta ose duhet futem në një orar të caktuar. Nëse nuk e mbaj mend gabim se ka qenë 2009, më duket se paguja 250 euro për qëndrimin tim aty, e ndaja dhomën me një vajzë tjetër. Është ajo një nga ato se kam ndruar me 3 vajza më duket, a 4 vajza, sepse sidomos vajzat që vinin nga Franca, nga Spanja, nga këto vendet kështu nuk ju pëlqente, se sigurisht donin të dilnin dhe të zbulonin qytetin dhe të shijonin dhe jetën e natës në Milano, sepse vinin zakonisht për Erasmus ose për periudhë të caktuara ose për të bërë një eksperiencë pune. Përveç neve që kishim ardhur për studime dhe ishim të huaja, kishte edhe vajza italiane, të cilat kryesisht vinin sepse ishin në trajtim në një spital këtu afër për bulemi, për anoreksi dhe i sillin familjarët të flinin te ky kolegji sepse darkën e kishim të përfshirë, kishim një mens dhe paka shumë Murgeshat shihnin apo hanin, a nuk po hanin, çfarë po konsumonin. Sepse të dalësh nga bulimia dhe anoreksia është realisht shumë e vështirë dhe shije këto vajzat që ishin shumë të bukura, shumë të shëndetshme, por nga ana tjetër vuanin nga këto smundje. Dhe unë mbaj mend nuk e kam ditur në fillim, por ma kanë thënë më vonë. Aty kam pas njohur dhe 2 vajza motra që kam pas qenë shqiptare dhe prindrit i kishin në Lecce, tani që e mbaj mend, dhe më pas u larguan se gjetën një apartament të dyja bashkë. Kush e di ku kam përfunduar. Dhe kështu, këto vajza vinin aty që në mënyrë të kontrollonin nëse po ndiqnin gjitha rregullat që i kishin dhënë për sa i përket kurimit për sëmundjet që
po kalonin. Bulimia dhe anoreksia janë me nivele shumë të larta këtu në Itali dhe në Francë, sidomos në Milano për shkak dhe të kërkesave lidhur me modën, për shkak të modeleve dhe për shkak të influencave që vijnë nga gjëra të ndryshme. Unë mbaj mend vetë që shpesh të gjykonin në bazë edhe të faktit që ishe apo jo e dobët, dhe unë mbaj mend kam qenë gjithmonë në fillim nuk kam qenë shumë e dobët, sepse erdha e dobët dhe u shëndosha vitin e parë se sa u përshtata me ushqimin, por më pas u dobësova dhe prap më duke vetë ja shëndosh, dhe tani që shoh fotot them ku i kam pas mendjen. Një nga vajzat që kam njohur aty u bëra dhe shumë shoqe. Ajo vuante nga bulimia në atë kohë dhe unë, si që thoja, nuk e kam ditur, e kam marrë vesh avash pastaj, thjesht mendoja që të gjitha vajzat që ishin aty ishin si puna ime. Kjo vajza ishte nga Leko, një fshat në Leko, që është ana tjetër e liçenit të Komës, dhe kam shkuar shpesh edhe te shtëpia e saj, më ftonin. Dhe mami saj vinte shpesh. E mbaj mend, kam kaluar vitin e parë shumë kohë me to. Tani kohët e fundit, vitin e fundit, jemi bërë follow në Instagram dhe kam parë që ka 2 vajza që ka një familje të bukur dhe më është bërë shumë qefi. Më duket se vazhdon të jetoj atje, sepse nuk është se shkruhemi gjatë gjithë kohës, por është nice kur merr vesh që njerëzit me cilin ke kaluar kohë dhe që në një farë mënyrë i ke dashur të mirën, vazhdojnë jetën që janë mirë dhe kështu. Dhe jam miq, erdhëm në Chinatown, që ka full me njerëz. Imagjino, më shumë njerëz pas ka Chinatown se Corso Buenos Aires sot. Ka radh kudo dhe nuk po dim as vet ku të marrim, çat marrim. Okej, po bëjmë radhën e parë për një fluffy pancake në Asiatico quhet, shohim tani. Unë doja diçka tjetër, por se ishte një fluffy pancake i madh, shumë i bukur, po kam gatruar kur i thash, edhe më erdhi diçka tjetër që do ta provojmë tani sërish me mango. Dhe radha për në Mochi Mochi, që është dhe një nga më të famshmit këtu, shikoni. Po, tani. Pa. E marrim. E si ti pancake-u që mora unë, edhe pse s'ishte nga të lartët, por nëse kthehem dhe i shikoj prap do i marr. Ishte shumë lezetshëm, kishte një si krem brenda dhe mango dhe më pëlqeu shumë, ishte shumë e freskët dhe i lehtë. Dhe tani do marrim mirshin. Qa morëm te Mr. Hu. Hajde, shikoj. Duket si byrek me mish. Ashtu e ka brumi. Kjo është shumë yummy. Ka erza, pak pikante, por shumë e mirë. Edhe hekrit të pëlqejnë shumë. Pritëm 10 minuta në radhë dhe shive qa mori hekri. Tani do t'i tregoj nga afër dhe unë qa mora. Opa, shkoj. Edhe këto. So yummy. Këto ishin disa vende me rejtë shumë të mirë këtu, kështu që pritëm në radhë. Dhe ja si vazhdon radha akoma. Dhe kjo është gjëja fundit që morëm për sot, sepse jemi full, por na pëlqeu shumë. Experience shumë nice. Sigurisht duhet prisnin radhë që të merrni gjërat. Dhe do hani ndoshta edhe në këmbë, po ja vlen. Tani po e drejtohemi Orto Botanico në Brera. Do takojmë Lukën, djalin e Markos.
Erdhëm te Pinakoteka e Brerës, që është një nga vendet të tjera i preferuar, ndoshta ajo kam thënë vetia. E kërë ndërkohë po bën disa foto në aparat. Zoar. Ciao Ben. Prosecco. Po ma sillin me gotë vere. Në Pinakotek kishim vendosur biletat automatike jashta dhe bileta ishte bërë 15 euro, by the way, ka qenë 10. Dhe ishte sold out, nuk e mendoja, ishin sold out të gjitha datat deri javës që vjen. Ndoshta nga që është dhe ekspozita e dedikuar për Armanin, Giorgio Armanin, që është shumë e bukur, kështu që nëse vini këtu vizitojeni, evitoni disa gjëra që janë për mendimin tim që s'ja vlen shumë dhe hajdeni këtu. Tani po i drejtohemi sërish vendit ku u bë ekspozita, sepse akoma si kemi takuar Wilmerin për sot. Nëse mbani mend që ju tregova që një nga dhuratat ishte ajo kompania që bën ato kubat për parfum, unë kisha me adaptor që mund ta vendosja në makinë dhe ishte shumë gjë e bukur. Përveç se dizajni që ngjan me një Lego dhe është shumë cool dhe duket shumë bukur, por ideja ishte shumë interesante. Dhe tani me që erdhëm sërish te galeria, po shoh që kanë ekspozitorin që rrotullohet, sepse dje kishte shumë njerëz dhe nuk arrinim dot të shikonim siç duhet të gjitha gjërat. Ndërkohë gjithashtu jam duke bërë dhe content për Gjinin që ju tregova gjithashtu. Morëm diçka te Princi, si një herë një kohë në më qëllonte që pija ndonjëherë kafe në Moskova me Benedetën, e cilën e përshëndes. Dhe kam dëgjuar këtë ditë, por nuk arrita do të takohem sepse ajo është në një udhtim. Por do jetë një next time sigurisht, dhe ndonjëherë jemi ulur në Moskova te Princi aty dhe u habita sot që Princi nuk ishte më. Ishte mbyllur Moskova dhe po i tregosh ajo që një kohë mbahej rrallë, gjithsesi 2 pica, 2 trancho, domethënë 2 ora të mesëm, ishin 13 euro, por gjithmonë i ka bërë shumë të mira. Një gjë tjetër që ishim duke biseduar me Hekrin është fakti që kafet nuk ka ndryshuar shumë çmim, gjen kafe me 1 euro, me 1 euro 20, me 1 euro gjysmë, me 2 euro, pra gjen çmime të ndryshme. Dhe po e krahason me faktin që tek Lakeview-ja, Çokolatini e kishte kafen 2 euro dhe i thash si ka mundësi, sepse nuk është se ofron ndonjë gjë ekstra që ta ketë çmimin aq të lartë. Paktën ky është mendimi im. Shqipëri s'ka pse të jetë më shumë se 1 euro. Mirë, ne kaluam pak kohë me Wilmer, folëm pak, biseduam pak dhe më bëri shumë qefi që gjetëm pak kohë për të bërë një catch-up, një update dhe do e presim sigurisht në Shqipëri. Hekri më thash se çka kisha dëshirë të bëja, por nga që kemi gjithë ditën vërdall, i thash që thjesht fillojmë të ecim drejt shtëpisë dhe ta shohim pak rrugën. Nuk kisha as dëshirë të ulesha them drejtën në për restorante. Këtë herë kam pasur dëshirë më shumë të eci, të shoh vende, se sa thjesht vende, dyqane, njerëz. Muze nuk arritëm shumë sot, shohim nesër. Dhe kështu kemi këto picat në dorë dhe po i drejtohemi hotelit. Hekri ka dëshirë, më shprehu dëshirën tje që të blej një moka. Tu kam punuar kur kam qenë 20, 21 vjeç, 22. Nuk e mbaj më të mirë nëse dhe pak më vonë, por ka qenë puna si që tregova që më ka shjuar shumë, sepse dia që ishte një punë kalimtare, por një të në kohë mësova shumë gjëra dhe pata kolegë shumë fantastik që dilnim, shkonim hanim Chinese food, provonim restorantet e reja dhe ka qenë shumë nice kjo gjë. Ka shumë rëndësi ambienti punës dhe mund të them që kam qenë gjithmonë me fat për ambientet ku kam punuar. Ja, dhe këtu nga mbrapja dilja direkt për të marrë autobusin aty. Më çonte në shtëpi dhe këto outletet që kanë akoma.
Këtu outletet nga galeria dhe Foot Locker. Ja, kë ka qenë stacioni im për shumë vite këtu. Ta është di që kanë ndodhur ndryshime këtu, që e kanë bërë si pedonale dhe kanë hapur metron. Tani e kuptova, është linja e re blu, që unë se kam arritur në atë kohë, por ishin duke punuar dhe sot do ta marr për herë të parë. Si që tregova dje, këtu ka qenë dhe një McDonald's, që s'është më. Këtu e kanë bërë si pedonale dhe këtu është linja San Babila blu. Ja, këtu pra vazhdo me galerinë me disa dyqane.